Ishte një natë stuishme dhe Elena me motrën e saj qëndruan deri vonë duke parë një telenovel. Në mes të telenovelës kishte një parashikim të motit. Zonja e motit tha se do të binte shi për 2 ditë të tjera, por në 72 orë të ardhshme do të ishte me diell. Elena ju drejtua motrës së saj dhe tha që parashikimi motit ishte gabim. Me të vërtet, ajo kishte të drejtë, nga e dinte Elena. Në 72 orë do të ishte e njëjta kohë si tani. Pra do të ishte dhe natë. Nuk mund të jetë ndritshme dhe me diell gjatë natës. Disa njerëz po bënë një fest barbecue në oborrin e shtëpisë. Ata bënë pak lëng portokalli të freskët dhe Maria u mbush se mund të bënte dallimin midis lëngut të freskët dhe lëngut jo të freskët. Ajo i kërkoi familjes së saj që ta testonte. Asaj u mbuluan syt dhe vëllai i saj solli një lëng të vjetër nga frigoriferi dhe e la të pi. Pastaj i dha pak lëng të freskët. Maria mund të tregonte ndryshimin. Si? Lëngu më i vjetër nga frigoriferi ishte më i ftohtë sesa lëngu i freskët që kishte temperaturë ambienti. Ishte një ditë e mërzitshme dhe sapo filloi të binte shi kur zoti John thirrri një oficer policie. Ai i tha që dikush sapo përplasje makinën e tij dhe u largua. Bëriti oficeri i policisë. Personi vetëm jo shumë larg nga vendi i aksidentit ishte një burrë që përpiqi të rregullonte gomën e tij. Zoti John thotë se ky është zotria që u përplas me veturën e tij. Megjithatë, zotria tha se nuk mund të ishte e vërtetë, sepse ai ishte i zënë duke rregulluar makinën e tij gjatë gjithë kohës. Mund të thoni kush gënjen? Është djali që rregullon makinën e tij. Shiu sapo ka filluar. Nëse ai do të rregullonte makinën e tij gjatë gjithë kohës, rruga nën makinën e tij do të ishte e tharë. Por është e lagës, që do të thotë se ai sapo ka mbërritur atje. Tina ishte duke bërë një fest ditëlindje me kostume. Një detektiv hyri në mes të festës, duke thënë se po kërkon një grabitës i cili duhet të jetë atje, duke ushtirë si misafir. Hidhin një sy njerëzve dhe thoni kush ishte i dyshuari kryesor i detektivit. Shikoni këtë djalë. Ndryshe nga të gjithë misafirët e tjerë, kostumi i tij kryesisht i paqëndrueshëm. Është një kapele kaboj dhe një xhaket shakaxhio. Ai mbante veshur gjithçka që mund të gjente me nxitim, duke u përpjekur të fshihej. Maria shkoi në një udhëtim pune dhe i kërkoi të dashurit të saj të dalë të shkonte dhe të blente asaj një çokoladë speciale nga një burrë që vinte atje një herë në muaj në mesditë. Atë ditë ai ishte i zënë duke luajtur videolojra dhe haroi atë fare. Maria e pyeti nëse i merrte diçka për të ngrënë, dhe ai tha se të gjitha ishin shitur kur ai erdhi. Ai madje i dërgoi një fotografi në park për të vërtetuar se ishte atje. Maria shikoi figurën dhe kuptoi se ai po gënjente. Si e kuptoi ajo? Hijet janë shumë të gjata, kështu që nuk mund të jetë mesditë. Meqense hijet zhdukën në mesditë,
dhe ora që thotë se është mesdit mund të ishte fotografuar. Thank you.